Shoqata e Inxhinierëve të Zvicrës u takua në Prizren me Ministren e Ekonomisë Artane Erizvanolli për të parë nga afër instalimin dhe funksionimin e energjisë së ripërtritshme përmes paneleve diellore. Një shembull shumë i mirë për bizneset, por edhe për shtëpitë, pse jo, kosovare që mund ta ndjekin për të prodhuar një pjesë të energjisë që ato e konsumojnë, duke qenë se kjo është ndihmon për të prodhuar energji më të pastër, duke ndihmuar edhe sigurisht familjeve nga ana financiare, mirë po edhe shtetit për të përballuar më lehtë krizën energjetike. Kryetari i Shoqatës së Inxhinierëve të Zvicrës, Recep Gashi, e ka instaluar në biznesin e tij këtë sistem të energjisë së ripërtritshme. Sfida më e madhe ka qenë pranimin nga ana e ECI-t për lidhje me rjet, dhe ne kemi bërë të gjitha planet, të gjitha operimet në brenda një viti, kanë pranuar dhe tash jemi prodhues i energjisë solare, i pavarur për hotel, por edhe për prodhimin e rrymës elektrike për të gjitha familjet rrethe që janë. Inxhinierët erdhën në Kosovë pas ftesës së kryeministrit Kurti dhe ministres Erizvanolli, ndërsa Kosovën e konsiderojnë shumë të pavarshme për prodhimin e energjisë së ripërtritshme. Numri pamjaft